Urno. Zdrav Rižan, ljub. Pak. Čau, Vane. A jutra boba? Urno. Mëkem po fërë. Jam e ndriti për e lavë një vignet. Po e ndriti. Zdrav Rižan, po fuhu zi media sërbe që Burunde e katër hekë një ujën e pavarësisë Kosovës. A keni na informacion ju prej Ministri punëve t'jashme? Pa, nësë më pitë mu personalisht. Nuk ka asë një pesh, asë njohja, asë mos njohja Burundit. Po, e për informacionin që nuk e ka e katër hekë? Une besoj që Serbia dhe në botë tema, dhe më thonë, kësaj natyre, që me kontestuse, kuptar, me pavarësi, jem ditë feste, edhe ajo tash merë një shtetë aty, herë Burundi, herë Guinea, Bissau, herë ato, dhe banë kësi temat kota, edhe unë ju kështë lutë dhe juga, zëtërë mësë më marë shumë në temat të në. A dhe se atër veç për riciklojnë teme, dhe vojnë teme të shka. U pa me Guinea, Bissau, që fundulli asë gjo, e për tëmë personalisht të shtete për mua nuk ka nëjtesh. Gjdo njohë e është e mirë, po kur gjo s'kjo në rol. Po, normalisht, është numri, po teshtë në vyte informacioni se... Po, shiko, në asë mujnë të shminet, dhe jadin sërbështi, dhe zhoni shkijeve sërë ata, plasojnë në shka, më marë në atonë, së do ditë feste dhe më marë më Kosovën, një më Serbinë. Zërberi, shafën në lirë të përkohën. Ajde, në të mirë, ajde.